Bashkë se dojmë të ftuarin tim të radhës. Me mua këtu afër është Uksa Lilli, i cili vjen nga linja jetës. Do të flasim rreth vetvrasjeve, linjës së jetës, se çka bën ata dhe gjitha këtu. Do të na flas Uki sot. Faleminderit. Mirë se jeta. Po besoj që jemi mirë, më shëndet. Sot zyrtarisht jemi në verë, po që koha s'është edhe shumë premtuese, le të themi. Mirë, pavarësisht nga kjo, le të themi, nevoja e kamotshme, na fol pak më shumë për linjën e jetës. Po, do më thonë, linja jetës është një qendër telefonike për parandalim të vetvrasjes. Na si linja ofrojmë një hapsin ku persona që kanë mendime për vetvrasje ose çfarë do lloj brenge, me mujtë me thirë të na dhe me indaq ato brenga që i kanë dhe me mujtë me fol me dikon pa i paragjiku. Na si linje me hapë në nëntor të vitit 2019, krejt komplet në baza vullnetare. Na ka plët vite që kena provu me marrë mbështetje prej shtetit për, do më thonë, me mujtë me financu projektin tonë, po e kemi vrejt që pas një kohë që aja përkrake nuk është në ardhë, edhe që aja që na ka shtu njeve masin me hapë ma shumë kohën i natit që diçka ka që rëndësishme nuk këtu mujtë me u përkrake që, do më thonë, prej kërkujt në Kosovë. Masneve që kena marrë, do më thonë, krejt, qka kena mujt me gjetë, pajisje si donacionin, një hapsin të voglë, ku kena mujt me fillu punën tonë, edhe masne në baza vullnetare kena kriju një ekip të voglë prej 30 personave, ku që ato e kena fillu punën tonë. Në nëntor të vitit 2019, po, i bje pak para pandemisë. Po, po, do më thonë, halja para se me fillu pandemija, na jena hapë si linë. Në gjatë pandemisë, si ka rjedhë, si le temi? Po që të përse shumë shpesh nga pysin se për, a ka ndiku pandemija në rritjen e thirjeve, po kjo është diçka që na nuk muj me logarit saktësisht, se na, do më thonë, para pandemijës vetëm se kemi fillu si projekti vogël, po vazhdimisht kena shku të urrit. Kena pas masin edhe marketing që na ka ndimu me promovu linjen, edhe gradualisht urrit edhe linja, po urrit edhe numre i thirjeve. Masin edhe ka ra pandemija, po numre i thirjeve vetëm ka vazhdu të urrit, kështu që nuk muj me thonë sigur që që u konë për shkak të pandemijës, po vetëm e dim se personat ka nevojnë e thirë të linja jetës, edhe sa ma shumë që promovot, që ashtë ma shumë asne edhe thirën të nasë, e shojnë që ka një shërbim të tilë që mujnë do në thonë me marë. Një shërbim të tilë e cili është papagesë? Po. Edhe pa paraqitje, si që tha edhe ti vetë? Po, është komplet papagesë, komplet anonime dhe konfidenciale. Për neve, konfidencialiteti është sajnë ma primar në linë, në sigurohem që krejt vullnetarët që punojnë në nënshkrujnë edhe kontratat të konfidencialitetit, më siguru që krejt që ato dhana që i marin me mbet, me ta dhe me të sigurta. Pa ashtu na kena programe speciale që na ndimon me bloku numre në thirë, si që na mësë mujt asë në pasë kush për na thirë, edhe na asë nuk i lypim emna, asë mosh, asë lokacion, asë kur gjodë, në thonë, na nuk dojmë e ditë identitet në personit, neve që ka na interesën është që na e na aty, për mje e papsin në ta me nda brengat. Mirë, po i bëjmë bisedën kështu pak zigzag, së fundë me mdo këtë që e keni bua dhe një thire për vullnetarë, qëfar kriterë duhet plëtsojnë këta vullnetarë të cilët ndoshta në një formë ose tjetën duan dhe në kontributin për shëshrinë në këtë rast të bashkohen linjës jetës? Po. Plët e kanë qatë për shtypjen që për me mujtë me bo punën në linjë do në konë persona në fushë në psikologjisë ose që kanë të kryme në do një specializem, po në gjdo shërbim emergjent që është për parandalim të vetvrasjes nuk kërkohen këto kritere. Që ka ljupë dhe është në konë një person që është empatik, që është i aftë në dëgjim aktiv dhe që është në bimoshën 18 vjetë. Po ashtë mas ne janë edhe do kriterë tjera që a njëve në sigurohem që vullnetarë tonë mësë me qenë homofoba, seksista, racista, përshka këse në dojmë e indimu gjithë kuj që ka nevoj. Edhe nuk ishëm do është në ardhirit e pika ku dikush për i vullnetarëve tonë mësë më konë gjenjë me indimu dikujt përshka këtë homofobis, racistit ose seksismet. I përmendë që jeni 13? Kemi qeni në fillim, kërë kemi hapë, kemi qeni 13 persona në staff, krejt vullnetarë, po që ta është për momentin një radikon 80. 80? Po. 80, 24-7? Jo, dhe na ende nuk kemi mri me punu 24 orë, na për momentin punojnë prej orës 10 para dite dhe në ora 2 të natës. Kur kemi fillu, na kemi punu vetëm 4 orë, prej orës 9 të mramje dhe një pas mes natës, po të rritë si ekip, kemi mri edhe me zgjeru orarin, edhe qëtë do më thonë kadalë për këtë arsye edhe po kena nevoj për me rekrutu vullnetarë të ri, se të rritë numër i vullnetarëve në grupë, rritët edhe orare sa na mujmë qenë funksional. Pikrisht.
pe 2019 po besoj që se ni ndalë edhe tash po thua që keni kaluar në 80 numrin së bashku me gjithë vullnetar. A keni statistika sa thirrje bohen gjatë ditës tek linja jetës? Po kjo varet, domethënë krejt varet prej promovimit që i bëhet linjës. Na dikon e kena 1-2 thirrje çdo ditë, kjo domethënë është e sigurt. Po kur kemi ndonjë kampanjë aktive ku e promovojmë linjën e jetës në mënyra të ndryshme, na ndodhë me i pasë dhe 7-8 thirje më rana ditës. Po, në basë të logaritjeve që i kena bo, na prej hapjes linjës dhere qëta që kena pasë për mi 4.000 thirje. Mbi? 4.000 thirje. Mbi 4.000 thirje. Kohëve të fundit të shpeshtuar, letë themi, apo të paktën nga mediat po shohim që numri i vetvrasjeve veç është ngrit. Si pas jush, cili mendon që është, letë themi, qëllimi kryesor? Çka po ndodhë me neve? Është pytja ma direkte, le të themi kështu. Në sen, çka dihet është që nuk ka një arsye çka mund të ndiku te mendimet për vetvrasje ose te tentimi për vetvrasje. Në shumë raste të ralla mund të ndodhë ku dikush për çka këtë një përvojë që ai ka ndodhë me bo vetvrasje. Këto në ketë senet që mledhen edhe akumulohen edhe nëse personat nuk folin për problemet që i kanë, që e mas ne ndikon të tentimi për vetvrasje. Në më thonë, arsua kryesore pëse dikush bën vetvrasje është se nuk e ka pas qatë sistemën bështets për me mujtë me u drejtu të ta. Qoftë psikologo, qoftë qëshnin ose familjartë ose qka do. Nëse një person nuk e ka hapsinën për me folë për probleme që i ka dhe për voja që o të i kali, që amë në të masnej me ndiku dire të kryerja vetvrasjes. Po nga thirjet, a keni mujt me e bon do shta një përmbledhje se cilat janë ato problemet, le temi, ma madhore ose ma kryesore që qytetarët kur thirin, pa dasht me cënu të, do thot, konfidencialitetin e tyre edhe me qenë normalisht. Po bashkë për çka konfidencialitet, na nuk mujt me kalzu sa ka ndo një situatë ose diçka për cënë thirin ma shumë të na, po veç që na jena tapën për qëfar do probleme, do në thonë, sa do i vogël që mundet me u dokë probleme për dikën edhe mundet me mëndu që ka persona që në të kalu diçka ma të fështirë, na do një abu me dje që gjdo brengë e tynë dhe gjdo emocion që në të ndje është valide. Edhe mundet me thirë të na pavarësisht se qka në të kalu, vetëm se a ka nevoj me bisedu me dikën. Sa zgjohet zakonisht një bisedë? A keni limit të minutajës? A mund të thrasin prapë? Po. Dhe më thonë, veç kështu sistemi i thirjeve të na është që nëse një thirje zgjatë ma shumë se një ora jë ndërprehet, po na provojme i limitu thirjet në 30 minuta. Se qa gjvynë, dhe më thonë, për me kuptu paka shumë se qka të kalu personi, për me bisedu për sene që i ka pasë dhe mas ne me drejtu të ndima afat gjatë. Po më në të mendohë që na i thirje me zgjatë pak ma shumë dhe në rrasë se na i thirje zgjatë ma shumë, na i inkurajojmë që me thirë me njerë prapë dhe me vazhdu bisedin që mos me ju nalë në gjysë. Dhe më thonë, na i na aty me indëgju sa dhe gjatë që ka nevoj, po për mos me ndohë me metu për sërit senet shumë gjatë dhe që biseda me qenë sa ma efektive, provojmë dhe më thonë me limitu që ashtu ka 30-40 minuta. Sa këni arrit me ndimu, le të themi qytetarve që janë drejtu të linja jetës? Një sen që kjo është përshka këta anonimitetit për neve është problem me logaritë se sa mujnë me indimu dikujtë se në momentin që në dalet thirja na nuk mujnë me ditë se qka ka ndodhë me personin përshka këse nuk e kena emnin, lokacionin plus edhe shërbimet afatgjate si klinikat ose psikolog na nuk bisedoj me ta me ditë se a ka shku dikush që ka thirë të linja atë me mandin po dhe më thonë na nuk i rrim mi kryqëti në seneve, për që ato është problem me ditë se sakt që ka ndodhë me persona që thirën, po ka raste ku dikush thirën linë dhe na fajnë dhe rënë për punën që e bojnë. Edhe që është diçka që neve na shtynë shumë a shumë që me vazhdu punën që e bojnë. Persona që thirën, zakonisht vullnetarët a prezentohen e emrat të tyre të vërtet, apo si prezentohen të këtë qaj e lidhja me interesën si kryot lidhja me telefonuasin? Kur thirë dikush të na në linë, na nuk ljupim emrat të tyne dhe vullnetarët nuk prezentohen me emrat të tyne. Po është drejtë e vullnetarët me vendosë sa do në ndohem në tyne a jo. Na i inkurajojmë mës me ndohem në tyne, se përshkak se Kosova është shumë vend një vogël edhe dikush kure një në emrat e vullnetarët mund me qëllu dikush që e një, edhe na shënë asë nuk një të rahat me bisedu edhe me vazhdu thirjen. Kështu që për këtë arsye, na i sugjerojmë vullnetarët mos me ndohem në tyne, për nëse ata dojnë me ndohë për me kryu, dhe më thonë, një thirje sa ma të letë,
edhe ma të rjedhshme në thirësën, atër ata mujnë me ndajemi pa problem. Për mjë këty pak asaj bisedës që e bom fillim, të përkraja, ti thetë që nuk është tu përkra atë sa duhet. Pa më barësisht që ju vece jeni të bo një sukses, le themi, se me qenë me fillu me 13, mu vote a 10, më rënda një periude shumë të shkurë, sidomos të e marë parasysh që 2 vite kanë qenë. Kanë qenë e s'kanë qenë? Po, që ato kompanjë. 2 vite kanë qenë e s'kanë qenë, le themi, se s'mund të logaritën ato 2 vite kanë shku. Bash. Na, dhe më thonë, kur jemi hapë, një vjetë, 2 mujë, kemi punu komplet në baza vullnetare, pa asin loj për krahje. Krejtë që këna pasin, jonë konë donacionet vogla për pajisje. Masnej në shkort të vitit kalium, na pa të marë për krahje pe ambasadës Gjermane. Po ajo ka zgjat vetëm deri në vjetor të vitit 2021, edhe prej janarit ashtë prapje na të vazhdu në baza vullnetare. Na qka kena mujtë me marë përkraje, po ashtu ka qenë prej komunës që na kanë ofru një zyre matë madhe ku mujtë me zhvillu na punën tonë, po për me mujtë me kry punën halama mirë dhe për me mujtë me uzgjeru na si staf, na kena nevoj për përkraje financiare, që ato për momentin nuk e kena. Që kjo e diqka që po e ndalën që edhe personat me ndëgju për linjen, se përshkak se kërkon nuk kena ndonje kampajnë aktive që e promovojmë shumë, personat masnej nuk mërin me ndëgju për linjen. Nëse mërin me pas edhe financim, na muj me promovu linjen shumë a shumë edhe ka personat ndryshem që ndëgjojnë për linjen edhe tani e din që egziston kjo shërbim edhe mujnë me thirte na. Një formës e tjetër ju mund të parandaloni edhe vetë vrasjet, pikrisht edhe për këtë është kështu që ja mendon që linja jetës është dosht me u këthy në institucion, letime, ose të bëhet pjesë. E Ministrisë Shëndetësisë në këtë rast? Kjo e shkon idealja. Kër e këshyrë në gjdo vend tjetër në botë, linjat për parandalin të vetëvrasjes janë të krijume prej shtetit. Në Kosovë janë atë partë që janë atë krijume prej një organizatës jo qeveritarit që vazhdimisht po duhet me luftu për me u financu pej shtetit dhe me provu me marë për krahje pej tyne. Po, po shpresojmë që në të ardhme në mundet më bodi qka që na me mujtë me marë qatë për krahje. Jeni drejtu? A keni të rëkytë në përdyrë? Qfar për që që keni marë? Letë të temi publikisht se në fund të ditës, si kur rasti që ishte me Sunny Hill që u quë e gjithë popullin kam edhe u rikëthyve, pra po besoj që duhet me, ne jemi ata që duhet me ngritë zonin edhe për me bo ndryshimet. Po, po, shumë e vërtet, dhe më thonë na kena provu vazhdimisht, po kena marë vetëm premtimet thata, ose nuk kena marë përgjigje heq. U da është këgja shumë minajt mi kry për me i marë disa përgjigje, po edhe prej tyni nuk ka që i ka ndovë diçka. Për momentin jena ende në bisedime, kështu që pjepëm halja ko për me këqyrë se që shpo zhvillohet këtë situata, po vetëm jena të mërime një pikë ku nuk mundemi me pritë ma gjatë se na vyjmë me marë qatë përkrahje që linja me mujtë me vazhdu me funksionu. Po, ti këthemi telefonatave një sekund, grupë moshat. Kush ka të drejt, kush nuk ka të drejt, me qenë se në shumicën e rasteve, në qovë se janë ndër 18 vjetë, ka raste kur edhe mund të, do të ndodhin probleme edhe ligjore, juridike. Po, të linja është e hapëm për gjithë kanë, mundet me thirë kush do që ka nevoj. Ta shë është e vërtet që nëse dikush thirë që është nën moshën 18 vjetë, për ta është problem asë ne me marë në dima fa gjatë, pa pas masë lejnë e prindit se, prindit është kujdesari fmisë dhe ata dohet me jep lejnë për me shku të psikologo, po dhe më thonë ka strejmore dhe qendrat të ndryshën që meren specifikisht me fmi, edhe nëse ndodhë në pas në e rast ku dikush në moshën 18 vjetë thirë të na muj me i drejtu atë, po për ndryshë e linja është e hapën për gjithë kam pavarësisht moshës ata muj me thirë të na. Ndohet, e do thotë edhe për psikologët edhe për gjitha ta që veç janë terapist, që edhe ata vetë sugjerohet të shkojnë në terapi. Në këtë rast, si është gjendja, le themi, sa rëndohet gjendja psikologjike e vullnetarve ose atyre që direkt miren me rastet tila, se po besoj që ndëgjojnë rastet nga më ndryshme të kështë që i prek në një formë ose tjetër edhe ata. Êshtë e vërtet që punat e na është pak ma ndishme dhe ka rastet që mujnë me ndikutin ndë një vullnetar. Për na fillimisht kur rekrutojmë vullnetarë, sigurohem që jena të marë vullnetarë që jenë në gjeni me përbalu stresin e punës që vjenë. Masnej, nëse ndodhë na herë që na i vullnetarë me unë diku prej na i thires, që është diçka shumë normalje, se njerëzin a ketë dhe kena emocione dhe ndjenja, na kena dhe seansa papages që ofrojmë për vullnetarë që ata me mujtë me hek pak qatë barën emocionale.
Dhe më thonë, na sigurohem te për shumë për mirqenjën e vullnetarëve tonë, se sa do që dojmë na me indimu personave që thire, na asnjë nuk ishëm dashë vullnetarë tonë me u damtu prej punës që e bojnë të na. Kështu që përmarim këgja shumë masa për më siguru që vullnetarë tonë një në gjenjë sa matë mirë emocionale për me mujtë me vazhdu punë e tyne. Nëse dikush ndodh me u bo burnout dhe mos me mujtë me vazhdu për një kohë, na ja ofrojmë një pauzë që ata me mujtë do në thonë me marë vetën, me punu në vetën, edhe mas ne me mujtë me u këthy dhe me vazhdu punë e tyne. Do në thonë, na kuptojmë plotësisht nëse një vullnetar mundet me undiku emocionalisht për punës që e bënë. Për me këty statistikave, djem, vajza, qika, gra, të mëshuar, që shenë statistikat e thire, le temi, cila është ajo mosha, le temi, ma problematike, ose që do shta edhe ma të guxim shumë për me telefonua, se në një formë ose tjetër duhet edhe pak guxim për me telefonu. Për mosha nuk kena ndo një statistikë, se qështashna nuk i marim qëto dana prej thërzve, kështë që nuk muj me ditë për mosha se cëla moshë të nga thirë. Pra thërë që nga gjinia në këtë rast? Po, edhe për ka nga gjinis nuk ka dhe qka që dalën shumë. Prej të dy gjinive vinë thirje vazhdime, shdo më thonë, nuk ka dhe qka që dalën, nëse që janë nënë ma shumë ka një nga gjini. Po, në basë të statistikave që janë, jo në Kosovë, po ndërkomtare, persona që kanë mas shumë të tendenca për vetëvrasje, janë persona prej moshës 16-25-26, edhe për ka gjinia, vajzat kanë tendenca ma shumë me pas mendime për vetëvrasje, po tentime për vetëvrasje kanë ma shumë tendencë djemët. Sa i përket qendrës, linja jetës e te edhe ma herë gjatë bisedës, në bisedim e si për e kuptova që ka shumë njerës që edhe nuk e din, le të themi. A e kemi ndu në njerë që një kampanjë vedisuse ose një kampanjë promovuse, si që përveçuante, të bëhet ndoshta edhe nga fityra publike të cilat unë mendoj që janë gjithmonë të hapur ndaj çështjeve, kauzave të tilla të cilat ndihmojnë shoqërinë. Po, do të thonë, na gjithmonë jena të hapur për bashkëpunime, na provojmë me bo bashkëpunime të ndryshme me fityra publike, po edhe në qatë drejtim nuk ka që kena shumë sukses. Në sen që ka ndimu të e për shumë në promovim të linjës u konë, kur Dafina Zeqire ka bo kanë ndurë dhe ka qitë numën e linjës në fund të spotit, që ka ndimu të e për shumë në promovimin e linjës dhe në shpresojmë që kena me pas bashkëpunime tila me persona që kanë influencë këtë gjatë madhe të një audiencë këtë gjatë madhe, se që është një njërë shumë njërë për me promovu linjën e jetës. Po, se cëllë personi ka angazhimet e veta dhe jo gjithmonë e gjenë kohën për me përkra një kësëllë e kauze, kështu që krejtë varët kër e gjenë momentin që mujë me bo qatë bashkëpunim. Nëse i këthejemi gjendjes mendore problemeve nga me të ndryshmet, e kemi edhe këtë stigmen, e kemi këtë problemin që nuk bën me thirë ose nuk bën me shku ose... Po, stigma është një problemi vazhdushëm në shoqërinë tonë. është diçka që është pjesë e kulturës tonë me gjyku dikën që kërkënë ndimë, sidomos kur vjen punat e shëndetit mendor. Nëse shoqënia ajo nuk jena mësu me këqyrë për shëndetin mendor në synë në njëjtë si shëndetin fizik, kur dyja të janë po aqë të rëndësishme. Kështu që na si linë dhe si organizatë vazhdimisht luftojnë për me thyqat stigmë edhe për me i vetizu njerës për rëndësinë e shëndetit mendor. Po kjo është një luftë që na nuk kena me mujtë me arritë me fitu vetë. është diçka që se cilë person në këtë qëqëni do të me pas parasysh që mi anisë se cilë me folë për problemet e veta dhe mos me paragjyku dikon kër janisë me kërku ndimë. Nëse na si qëqëni mërim ka dalë me inkuadru qëto njëtën tonë edhe me normalizu qëto njëtën tonë me folë për problemet që kena me mërim me thy stigmen. Po, kjo është diçka që ka me marrë këgja shumë kohë dhe përshpresoj që kena me mri me një piku në gjithë kush ka me mujtë me thirë në linë, me thirë të psikologë ose qëfar do klinike dhe me marrë ndimën pa uni që dikush ka me paragjyku. A mendon që është kjo si pasoje keq informimit, që njerëzit mendojnë që vetëm problemet le temi mamadhore, mendore, si ato që duhet i shëroj psikiatrin këtë rast edhe ndoshta i përzin këtë informacion që psikologu vën tjetër pun dhe psikiatri vën tjetër pun? Është shumë e vërtet që përshka këtë mas informimit, personat mas nuk shuajnë të psikologu. Se pjatë personat që me halja besojnë që për me shku të psikologu do është më konë i trend ose i smut në krya në ajsen, po këto do në thonë nuk janë të vërteta.
persona që kanë stres, angth, depresion, ose janë të kalu një periudhë shumë të vështirë në jetën e tyre, këtë këto janë arsye pse dikush do të më shkojë te psikologa dhe më marrë ndihmën e duan. Se është këto janë diçka që nashta muin me u kalu vetëm as një kohë, po muin edhe me u përkeqësu as një kohë. Për këtë arsye do të më marrë ndihmën te një psikolog. Po edhe sa i përket psikologëve dhe psikiatrit, ka plot persona që kanë çat bindjen që në shoqërinë tonë nuk mbet kur gjë konfidenciale. Që nëse dikush shkon te psikologu, keq ato informata kanë me dalje. Kanë me dalje dhe kanë po, shpërndarë. Edhe fatkeqësisht ka raste, ka psikolog që janë një me shumë të keq në pozitën e tyre që kanë edhe që s'kanë kur fare etike dhe shkelin qatë konfidencialitet, po si profesion vetëm të u zhvillua dhe janë të ardhë psikolog të ri që e marin me shumë krenari edhe me shumë etik punën e tyre dhe i ringati konfidencialitetit. Kështu që tu shku të vazhdu, na kena me mri me një piku, ka me pas psikolog ta man të mirë që kanë me mujt me kry punën e tyne që shduhet, edhe që persona që shkojnë mas një të ata kanë mundi rahat me nda problemet e tyne. Kur, për me u këtyte linjës jetës edhe njëherë, për gjitha ta, që për momentin po na shohin, edhe ndoshta ka një problem që deri tash nuk ka ditë më adresu, nuk kanë ditë, ose pak në kam pas frikë të ndojnë me të afërmit të tyre dhe duan të mbetën anonim. Ndoshta, kishte me qenë mirë ti me bu një pire direkte, po, jemi live, jemi drejtë për së drejtë të mënjim. Për gjdo person që tu shiku këto, qëfar do për periudhe që jeni tu e kalu të fështirë, qëfar do emocione që jeni tu e ndi, ato janë plëcësht valide. Gjithkush mund të ndodhë me pas mendime për vetvrasje, po nuk do me thonë që na që ato sajnë do të me i kalu vetë. Kështu që nëse na i herjen e tu e kalu një fasë fshirë njët në juje dhe nuk kene me kanë me bisedu, mundin me thirë në linë në jetës dhe na jemi këtu për ty. Mundin me thirë në 0800, në 2, 3, 4, 5, pri orës 10, para dite, dheri në ora 2 të natës. Ishte knatësimet pas në studio. Në gjithashtu. Për gjitha informacionet që në ndajte, unë vetëm përshpresoj që në një tardhë me të afërt, dhe jo shumë të largët gjithmonë, të gjeni për krajën e duhur edhe të vazhdoni me punën madhore, le të themi që veçjeni të bu.